بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Falemderaj Allahun e madhruar prej ti ndihmë dhe falje kërkoj. Dëshmoj se s'ka të adhuruar tjetër me pas Allahut, Zoti vetëm i cili e meriton adhurimin. Dhe se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i tij fundit dhe vula e profetëve. Njeriu në jetën e tij të përditshme, çdo njeri zakon shumë, po flasim për muslimanin, duhet të ketë një program të jetës vetë, që përmes këtij programi të arrijë kënaqësinë e Allahut të madhruar. Njeriu në jetën e vetë duhet ta krijojë një rend të jetës, një plan të mirë që mos të arrijë vdekja, edhe pse vdekja është më sheft. Mirë, po plani i tij të jetë i atill që çdo herë të jetë afër Allahut të madhruar. Gjatë jetës njëri mëson gjërat ndryshme, vetë jeta, sprovat, zbaticat e jetës, obligojnë që njëri të përfiton gjërat shumëta. Po njëri ju i menqër, është aji i cili i mëson sprovat e jetës, para se sprovat të mësoj ata. Shpeshherë njëtën tonë të përdeqme, ndodhin në ngjarje raste fatkesi që njeriu e kthejnë mbrapa, e kthejnë me mendu se çka është duke bo për Allahun e madhruar. E njeriu i menqër është ai i cili ju paraprin këtyne në gjana, e rregullon jetën e vetë, pendohet tek Allahu i madhruar dhe nis jetën ashtu siç Allahu i madhruar don. Jetën e vetë njeriu duhet të kalojë në përshkollë dhe fazat ndryshme. Në përshkolla dhe fazat ndryshme. Nuk dhe me thonë shkollë vetëm me shku të objekti shkollor dhe me mësu, me studiu, me marë nota, po diftesa dhe me kalu. Jo, shkollë është çdo gjë që njeriu ballafaqohet me ta. Çdo gjë e jetës që njeriu ballafaqohet me ta, është shkollë dhe mësim për ta. Njeriu i bën shkollë vetës se si ta falë namazën, njeriu i bën shkollë vetës se si të falë namaz në file sa më shumë. S'po flasim për namazet farze, nga se ajo nuk diskutohet për namazet farze. Po flasim për namazet në file, së namazet sunete. Bën shkollë vetës, i bën program tjetës vetë, që këtë ditë ka me falë kash namazet sunet. Këtë ditë ka me bo këtë pun të mirë. Këtë ditë ka me bo këtë pun të mirë. Dhe në fund ditës i kërkon llogari vetes. A e ka bo një vej për t'il, a e ka kry një vej për t'mir, apo se ka kry një vej për t'mir. Sa që një djetari herëshme i selefit thot, llogarit e vetë në mbramje dhe mos ndodh që në mbramje mos ta kisha bas një pun t'mir. Mos ndodh me nëzën gjume dhe me ranë gjumëti, pa e bo një vej për t'mir, të pakten. Kur të vënësh kryt një stak për gjumë, thot llogarit e vetën. A thua sot, ke qenë ma i zelëshëm se dje, apo ke qenë ma dëmbel se dje. Kështu një riu e përgadit jetën e vetë. Një për i këtyre shkollave, është edhe Ramazane. Shkollë e ndryshimit, shkollë e ngritjes, për të kallahi madhruar. Ramazani është shkollë e të sinqertve të devoqmeve. Njeriu i devotshëm, muslimani i cili e don Allahun dhe don të arrijë kënaqësinë e tij prej Ramazanit, e përfiton devotshmërinë që ka. Nga sa shkolla e devotshmërisë. Allahu i madhruar në Kur'an thot: "Ja ju alladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Në gjuhën shqipe do thot: "O ju të cilët keni besuar, është bërë obligim për juve agjërimi ashtu si që ishte obligim për popu që ishin para juve, leal lekum të të tëkun që të jenit të dëvaqëm." Kjo fjallë e fundit, apo në njërë që të jenit të dëvaqëm,
Ne jetë kuptojmë se Ramazani është shkollë e devoqëmërisë. Me Ramazan njeri jo e arritë shkallën e lartë devoqëmërisë. Jo se me punë tjera nuk arrihet, edhe me punë tjera arritë devoqëmëria. Mirë për Ramazani është shkollë e, veçantë e posashme për arritjen e devoqëmërisë, ashtu si që është cekë në këtë fjallë të Allahot madhruar. Nga se njeri jo në Ramazan, qëfar do që tjetë i shturër, i prishër, kur vjen koha Ramazanit dhe është e agjërushëm, automatikisht agjërimi e ndalën nga shumë punë të këshia. Nga se mendon, po agjëran gjithë ditën, pa ushqim, pa pije, qëkon të i bën me katë Allahot diçka, është e pa kuptim për njërën e legjëkshëm. Si cili njëri, sa dhe i keqë që ashtë, nëse ka Ramazan, Ramazani e ndalën për shumë veprave të këshia. Dhe ndalimin nga vepra të këshia është rezultat i devoqëmërisë që njeriu ka në të. Ramazani është shkollë e sinqeritetit, si që përmendëm në ligjëratën e kaluar. Është shkollë e sinqeritetit. Njeriu me Ramazan, me agjerim, të këti muaj dy bekuar, arrin sinqeritet për të kallahu i madhruar. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, men sama Ramazanin imanu wa ihtisaban, gufira lehu ma të qaddama min dhanbihi. Thot kush agjeron muajin e Ramazanit imanen wa ihtisaban, me besim të plot se muaji i Ramazanit është obligim për agjeren, dhe duke shpresuar në shpërblimin e Allahut madhruar, Allahu i madhruar ja fal mëkatet e tij. Falja e mëkateve të tij bëhet me sinqeritet ndaj Allahut madhruar, me bindje të plot se Ramazani është obligim për agjeren, dhe me bindje të plot se nëse e kryen ashtu si duhet, Allahu i madhruar ka më afal me katet ati. Me sinqeritet në Ramazan, njeriu arrin shumë gjëra, si që përmend në ligjëratën e kalume. Mirë po, aje shka është kryesorja, se njeriu kër e ka sinqeritetin Allahu e madhruar, shprej se ati për falin e me kateve, është më e madhe. Nëse ka sinqeritet në Allahun dhe shpresa është prezente dhe e pa evitueshme. Muaji i Ramazanit është shkollë e Kur'anit. Është shkollë e Kur'anit që muslimanin e sfidon që të jetë sa më afër librit të Allahut të madhruar. Allahu i madhruar në Kur'an thotë inna anzalnahu fi lejlatil qadr. Me të vërtetë ne e kemi zbrit Kur'anin natën e kadrit. Ramazani është muaji i gjithë i Kur'anit, nga se në ta ka fillu zbritja e Kur'anit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith thot, asiyamu wal Kur'ani yashfa'ani yawm al qiyama. Thot, agjerimi dhe Kur'ani janë ndërmjetësues për robën e vet ditën e gjykimit. Janë ndërmjetësues për lexuesin dhe për agjëruesin ditën e gjykimit. Muslimani këtë shkollë të Kur'anit, Ramazan duhet të aktivizoj në maksimum. Nuk guxon të kalon një ditë që muslimani mos lexon Kur'an. Duhet t'ia bëj orar vetes, obligim vetes që mos të kalon një ditë pa lexuar Kur'an. Qoftë mëngjes deri në mbrëmje, mos të kalon ditë pa lexuar Kur'an. Sa më shumë që ngritet, sa më shumë që lexon Kur'an, aq më shumë ngritet tek Allahu i madhruar. Sa që njëri prej selefëve ka thonë, sa ma shumë njëri ju që lexon Kur'an, dhe mëson përmendsh Kur'an, dhe në ditën e gjykimit, në sajt e asaj sa ka mësu Kur'an dhe ka lexu Kur'an, ash dhe tjetë ingritur lartë në gjenetit e Allahut. Nga se gjenetit janë shkallë-shkallë. Sa ka lexu Kur'an, sa ka mësu Kur'an, ash dhe tjesh ingritur lartë në ditën e gjykimit, në shkallët matë lartë dhe matë mira gjenetit e Allahut madhruar. Ramazani muaj i agjërimit është shkollë e edukimit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith thot: "Men lam yadha qawla az-zuri wal a'malu bihi fa laysa lillahi hajatun fi an yadha ta'amahu wa sharabahu." Thot ai i cili nuk e lën rranën, gënjeshtrën dhe veprën dhe të veprurit me të, thot nuk ka nevojë Allahu për agjërimin e tij për lënien e ushqimit dhe lënien e pirës. Kjo shkollë edukimi.
nga se njeriun e edukon që të ketë morat të lartë. Ai i cili ka Ramazan është agjërushëm. Nëse nuk e len rënën, gënjeshtrën dhe fjalën e keqe, atëherë Allahu i madhruar nuk ka nevojë për agjërimin e tij. Atëherë agjërimi i tij është i palerë. Nga se nga shkaqet e agjërimit apo nga rezultatet e agjërimit është që njeriu të pastron moralin e tij, të pastron edukatën e tij dhe të takon Allahun në formën më të mirë. Ramazani dhe agjërimi i këtij muaji është shkollë e durimit. Subhanallahu, shumë e çuditshme, nëse njeriu jashtë Ramazanit nuk e bën njetë, nuk vendos për agjërim, me i thonë me najtë pa bukë prej mëngjesin deri mbrëmje, vështire ka me duru. Vështire ka me duru. Mirë, po momenti kërë bën njetë dhe e din që është duka agjëru, dita e kalon shumë shpejt. Po edhe nëse ka vështërsi, prap bën durim. Nuk është sikur një dite i cili është pa ushqim. Një dite tjetër zakonshme që nuk ka hangon e shqim. Dita e Ramazanit e mëson ata që të ketë sabër dhe tjetë ma i durushëm për të kallaj më dhruar. Njeri jo bën durim në Ramazan nga se largohet nga gjdo kënësi e kësoj bote. Dhe kjo është rezultat dhe dëmë punë. Nga se trupi njerit ka nevoj për shqim, ka nevoj për pirje, ka nevoj për epsh, për gjithat ka. Mirë po këto, muslimoni në Ramazan i stopon. Me të vetë më qëllim që të arri kënësin e Allahut mëndruar. Muaj i Ramazanit dhe agjërimi i tij është shkollë e seriozitetit dhe aktivizimit njerëzve. Në punë të hajrit dhe punë të mira. Është bërë ndoshta traditë në gjithë botën, që pa dyshim është traditë dhe punë e mirë, që në muajin e Ramazanit njerëzit jenë më aktiv. Tjenë më aktiv në ibadet, tjenë më aktiv në namazet me xhamat, tjenë më aktiv në namazet në file, tjenë më aktiv në bëmërsi, tjenë më aktiv në vizitat farefisit, tjenë më aktiv në gjdo pore tjetër që muslimoni kalon ta. Nëse Ramazani është i tillë që muslimonin e aktivizan, është shkollë që muslimonin e aktivizan, nuk e lenë muslimonin në gjumë. Është shkollë që njerion e aktivizan dhe është në levizje. Pa dëshim se edhe shpërblim është maj madhë, atër kur bashkohen edhe dy adhërim apo edhe ma shumë. Nga se jenë Ramazan, ki një adhërim që jenë Ramazan, dhe pastaj ki edhe adhërimin tjetër, atë pun që i veqë vetëm i eduka e kryer. Me pak fjalë, këto ishin disa mësime dhe shkolla cilë nxirren nga muaj Ramazanit. Lusim Allahun në madhruar që ta kuptojmë vlerën e agjërimit Ramazanit, të marrëmi mësimet prej tij dhe të drejtohemi Allahut në formën më të mirë që ai ka kërkon prej neve. Dhe lutja jonë e fundit është falënderimi takon Zotit të botra, walhamdulillahi rabbil alamin.